Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ i një emergjime të ditës. Kryeministri Edi Rama ka ripërsëritur dhe një herë qëndrimin e tij në lidhje me propozimin e presidentit francez Emmanuel Macron për t'i dhënë fund gërcit të krijuar nga veto vendosur nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut. I ftuar në kanalin 5 në Maqedoninë e Veriut, Rama u shpreh se do të ishte një gabim i madh për Shkupin zyrtar nëse ky propozim nuk do të merrej parasysh. Kryeministri shqiptar Edi Rama i kërkon politikës së Maqedonisë së Veriut të mos hezitojë për të pranoj propozimin e ri francez, i cila tashmë ndodhet në dorë të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut. Në një intervistë për kanalin 5 në Shkup, Rama i paralajmëroi se nëse do të pranojnë propozimin i cili jep zgjidhje për konfliktin me Bullgarinë, Maqedonia e Veriut do dëmtojë rrugën e saj europiane për shumë vite. Ka të bëjë me zgjedhje dhe tani ka ardhur koha të bëni zgjedhjen. Instinkti dhe mendimi i modest më thotë që do të ishte gabim i madh mos ta pranoni. Do të ishte një gabim i madh sepse vendi mund të mbetet shumë prapa dhe askush nuk do të vullnetin të kthehet prapa dhe imagjinoni të mblidhni të gjithë vendet bashk, prandaj mos e bëni, thjesht mos e bëni. Nëse qeveria e Maqedonisë së Veriut nuk arrin të mbyjë opozitën për të pranuar përfundimisht dokumentin francez, Shqipëria do të kërkojë nga BE-ja që të ndahet nga fqinjia e saj në rrugën europiane. Shqipëria tani e ka kapërcyer pikun ku mund të heci e vetëm dhe sigurisht ne do të kërkojmë të ecim të ndarë nëse Maqedonia e Veriut nuk do të pranojë, por po them, do e pranojë sepse nuk do të ketë një propozim tjetër, është përfundimtari dhe ju nuk keni pse të rrini dhe 18 vite të tjera për balla saj dere. Edi Rama vion të mendoj se Bashkimi Evropian ka problemet të theksuara në politikën e zgjerimit të cilat si pas ti ka ndikuar në vëndet e Balkanit përindimor. Data për konferencën e parë ndërqeveritare të Shqipëris me Bashkimin Evropian do të varit nga vendimi që do të marë parlamenti i Maqedonisë së Veriut pas negociatave qeveri opozit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës festojnë sot ditën më të rëndësishme në historinë e tyre, dita e pavarësisë. Katër Korriku shënon këtë vit 246 vjetorin e shpalljes së pavarësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Politikan nga qeveria dhe opozita uruan sot pavarësinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shprehur mirënjohje për mbështetjen që i kanë dhënë Shqipërisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës festojnë sot ditën më të rëndësishme në historinë e tyre, ditën e pavarësisë. Katër Korriku shënon këtë vit 246 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Politikan nga qeveria dhe opozita uruan sot pavarësinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke shprehur mirënjohje për mbështetjen që i kanë bërë Shqipërisë. Presidenti Ilir Meta i ka dërguar një mesazh urimi presidentit Joe Biden. Në mesazhin e Metës thuhet se Shqipëria ka vendosur shmërinë për të qëndruar në krah të SBA-s në shërbim të interesit të përbashkët të dy kombeve tona miq. Kam kënaqësinë t'ju përcjell dashur zoti president në këtë përvjetor të 246 të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara që përkon edhe 100 vjetorin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike midis vendeve tona, vendosmërinë e Shqipërisë për të qëndruar në krah të SBA-ve në shërbim të interesit të përbashkët të dy kombeve tona miq. Në këtë ditë të shënuar të pavarësisë së vendit tuaj, në një shekull marrëdhënieve diplomatike mes nesh, uroj forcimin e pandalshëm në lidhje me misin tonë të bekuar. Ju lutem pranoni zoti president sigurimet e vlerësimit tim të lartë, thuhet në letrën e urimit të presidentit Meta. Kryeministri Edi Rama nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ale uron Shtetet Bashkuara për ditën e pavarësisë duke kujtuar 100 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike mes shteteve. Mirëmëngjes në këtë ditë të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara, Katër Korriku në 100 vjetorit të marrëdhënieve tona diplomatike ju uroj një javë të mbarë, shkruan kryeministri Edi Rama. Edhe kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla ka uruar sot ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një postim në Facebook. Nikolla i cilson Shtetet e Bashkuara si mbështetje të kombeve që aspirojnë për liri, demokraci dhe paqe. Gjatë dy shekujve të gjysmë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës urritën si fushia më e madhe e ndryshimit, si atë dhe u frymëzues dhe kontribues i lirisë, si udhëheqja e valve të demokratizmit, si garancia e paqes, sigurisë dhe mbështetjes të kombeve që aspirojnë për liri, drejtësi, demokraci e paqe, u shpreh Nikolla. Edhe kreu i grupit parlamentar Partisë Demokratike, Ankeli Alibeja, uroi Shtetet e Bashkuara në ditën e tyre të pavarësisë. Alibeja i cilësoi SBA-n si simbol të demokracisë që janë kthyer në një ëndër për të gjithë botën. Katër Korriku 1776 shënon ditën e pavarësisë së shtetit simbol të demokracisë dhe kurën e parë të themelit të lirisë botërore. Kjo ditë është shënuar për Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dha jetën ndërsa amerikane për të ndërtuar një botë më të mirë bazuar në virtytet më të mira njerëzore e politike, duke shndruar këtë vend në ëndrrën e të gjithë botës, shkruan Alibeaj në rrjetet sociale. Kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi deklaroi ditën e sotme përballë mediave se nga 189 milion dollar evazion fiskal që është vënë për kompanitë që marrin punë publike,
30 milion janë të kompanive të Klodian Zotos. Pjesa tjetër, si pas kremadhet, janë kompani që marin tenderat me 99.99% të vlerës, si dhe ato që ndërtojnë 1 km rrug për 20 milion euro. Po ashtu, kremadhet deklaroj se 24 kompani janë pjesa aferës incineratorve. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Unika Kremadhi paraqiti sot një dosje voluminoze në fakte të reja që faktojnë sipas saj shkeljet dhe abuzimet, evazioni fiskal që bëhet me inceneratorin e Tiranës. Nëpërmjet një video Kremadhi tregoi se në inceneratorin e Tiranës nuk ka asnjë investim siç pretendoi nga kryeministri Edi Rama dhe shtoi nga hetimi që ju bë dokumentacionit të tij dhe rezultoi se 24 kompani që kanë bashkëpunuar me Klodian Zotën kanë kryer në total plot 180 milion dollar evazion fiskal. Duke marrë në detaj të gjitha kompanitë dhe duke i detajuar me fatura, me librat e shitjeve dhe me librat e blerjeve, ajo që kemi kuptuar dhe që kemi rezultuar në fund, evazioni total i këtyre kompanive është 189 milion dolar. Na rezulton që kjo kompani ka blerje rreth 18 milion dolar produkte dhe pjesa më e madhe e produkteve të tyre janë fruta, ushqime dhe ujë pishëm me shishe si këto ujrat që pimë ne. Dhe përsëri prap deri këtu shumë në rregull sepse mund të jetë një kompani që furnizon qytetarët shqiptar supermarketet. Kur vim në shitjet që ka bërë kjo kompani, që janë të ndara në 718 fatura, përsëri, që janë në librin e shitjeve, të cilat të gjitha këto dokumenta, siç janë për të 28 kompanitë, siç është libri i shitjeve dhe libri i blerjeve të kësaj kompanie, ne do t'ia dorëzojmë SMAK-ut dhe po përsëri për të gjithë ju gazetarët jemi të gatshëm që shikoni. Frutat janë shkëmbyer në inerte, ushqimet vaj, sheqeri, orizi është shkëmbyer në asfalt dhe uji i pishëm, pra shishet me ujë, janë kthyer në beton. Kryemadhi deklaroi se hetimi mbi inceneratorin e Tiranës nxorri në dritë një grup të strukturuar kriminal që përfiton nga prokurimet dhe koncesionet që pastron para për cilat kalojnë në offshore për blerjen e votave në 25 prill në një sistem siç tha Kryemadhi funksion i mbikëqyrur në perfeksion nga kryeministri Edi Rama. Që pjesa më e madhe e evazionit fiskal të inceneratorit të Tiranës ka shërbyer për blerjen e votave të 25 prillit. Dhe ajo çka duhet të theksoj është që e gjithë sistemi ka funksionuar me një mbikëqyrje perfekte nga kryeministri. Për të tëra këto 24 kompani, ne do të informojmë prokurorinë e posaçme me gjithë dhënat, me gjitha materialet, në mënyrë të tillë që ata nuk kanë nevojë të bëjnë asgjë tjetër, vetëm të verifikojnë. Pra, të verifikojnë faturat, të verifikojnë individët, të verifikojnë edhe pensionistët 94 dhe 95 vjeçarët, të cilët kishin blerë prej 30 milion dollarësh biznese, gjë që e cila për në një farë mënyre, ajo që të duat të theksoj, ky evazion fiskal për 189 milion dollarësh janë para të cilat kanë dalë nga buxheti i shtetit, sepse pjesa më e madhe e tyre janë para që vinë nga kompanitë që kanë marrë para nga buxheti i shtetit nëpërmjet prokurimeve publike dhe nëpërmjet koncesioneve. Kryemadhi tha gjithashtu se me paratë e kompanive të inceneratorëve është sponsorizuar dhe Partia Demokratike e Lulzim Bashës me qëllim për të dështuar aksionin opozitar. Por nuk kam ndërmend që ti përmend sot. Ju jeni të gjithë të mirëpritur që ne t'ua shpjegojmë emrat edhe kompanitë të cilat kanë dhe gjithë përfituesit që kanë marrë në shkëmbim të blerjes votës, në shkëmbim të vendimeve politike, disa kanë marrë shumë parash në llogari bankare, disa kanë marrë toka, disa kanë marrë vila, disa kanë marrë biznese, të cilat janë të faktuara, sepse mjafton të gjymosh paranë, mjafton të gjymosh derjet e parave të inceneratorve tek kompania, pastaj kompania tjetër për ta mbuluar shitjen ke një tjetër, për të vazhduar në një në kontraktor tjetër, do të shikosh që përfundon tek emri gruas që blen një vilë, përfundon tek emri fëmis që blen një biznes, përfundon tek të tjerë me radhë dhe gjitha bizneset e tjera me radhë. Kryemadhi foli edhe për protestën në shtat Korriku duke thënë se Lëvizja Socialiste për Integrim është ftuar të marrë pjesë dhe se në të do të marrin pjesë të gjithë ata që ndjehen të vjedhur. Sigurisht që LSI është ftuar për të marrë pjesë në protestën e shtat Korrikut. LSI-a dhe qytetarët e saj kanë marrë pjesë në çdo lloj proteste, edhe shoqërisë civile që kanë bërë. Çështja e protestës së shtat Korrikut është një protestë që kush mendon që shqiptarët vidhen
nga hajduti i gjatë Edi Rama, sa e shu tha, i s'ka hajdut gjatë, po këj na doli hajdut me server. Nga hajduti i gjatë, që paguan çdo ditë vetëm inceneratorët mbi 80.000 dollar, edhe pse pronarët e saj janë në kërkim, ka një arsye për të protestuar me shtat korrik. Lidhur me ardhmërinë e LSI-s pas përfundimit të mandatit të presidentit Monika Kremadhi, thënë se nuk ka ndonjë garë mes tyre, ndërsa paralajmëroi analizat të ngjashme edhe për Open Balkan, që siç thash, evazion fiskal të kompanive serbe në kurrisë të shqiptarëve. Gjykata e apelit nuk mundi të zhvilloj seancën e parë për çështjen Babalia. Gjyqtari deklaroi se dyshonte për Covet, ndërsa avokatët kërkuan shtyrje për shkak të grevës. Vetë deputeti Ervin Saljani deklaroi se audiopërgjimi është me zërin e Geron Gjafajt, e për këto sodi në vëmendje raportin britanik. Ervin Saljani së bashku me kolegët e tij deputet Partisë Demokratike u paraqitën në gjykatën e apelit për çështjen Babalia. Vetë gjyqtari Alona Toru mungoi pasi dyshonte se ishte prekur nga COVID-19. Në sallë avokatët Ledio Braha dhe Indrit Sefa ka kërkuar shtyrje për shkak të grevës së nisur kundër shkurtimit të gjykatëve. Vetë Ervin Saljani dhe gazetari Jesmir Oldashi paraqitën ankesën, ndërsa për media deputeti Partisë Demokratike i shndroi akuzave. Siç edhe ndoqët në seancë gjyqësore, isha i vetmi i paraqitur në sallë për të ndjekur çështjen gjyqësore të pas akuzës të bërë nga një i dënuar për trafik droge në ngarkimin tim. Për shkak të mungesës avokatëve, po vetëm pjesëtarëve të trupit gjykues, seanca u shtyp për të anën e datës 18, pa diskutim që vonesat dhe sorollapjet në sistemin e drejtësisë janë të pranishme dhe të përreshme për çdo qytetar që kërkon të marrë drejtësi në dy herët e gjykatave për shkak të gjithë kolapsimit në cilin ndodhet sistemi, po edhe të përplasjes tashmë të ditur për artën e re gjyqësore. Ai që ka bërë ankimimin duhet paraqitë si provat për të fajsuar atë që akuzon. Në rastin tim un ka paraqitë prova për të kryesisht për publikun, për të paraqitur para publikut dhe për të provuar pafajsinë time, ndërkohë që prokuroria dhe gjyqësori duhet të provonte fajsinë në këtë rast. Kallëzim që nuk është bërë as kallëzim penal, unë nuk kam bërë formalisht një kallëzim penal në gjykatë, kam bërë një denoncim publik për një të dënuar me 7 vite e 4 muaj burg, i cili prej thuajse 10 vite shitonte i lirë në Shqipëri për shkak se kishte mbrojtjen politike të vllajit vet ish ministri i brendshëm në atë kohë. Ditën pas denoncimit bërë nga Selia e Partisë Demokratike, të nesërme në denoncimit, i akuzuari vllai ish ministrit të brendshëm shkoi për të kryer dënimin e tij në Itali. Prokuroria dhe organet proceduese nuk bënë atë që duhet bënë, ta izolonin dhe ta mbanin këtu për të bërë hetimin e plot për trafik droge. Tri vite nga vendimi i shkallës së parë që e dënoi dhe shpalli fajtor deputetin Ervin Saljani me një vit burg për dosjen Babalia, çështja do të shqyrtohet edhe në gjykatën e apelit. Në dhjetor të vitit 2019, gjykata e shkallës së parë shpalli fajtor dhe e dënoi deputetin me një vit burg për akuzën e kallëzimit të rrem. Gjithashtu fajtoru shpall dhe i pandehuri tjetër Ylbert Veliu, i cili u dënua me 3.5 vite burg, ndërsa Fredi Alizoti u dënua me 2 vite heqje lirie. Gjykata dënoi me 6 muaj burg gazetarin Jetmir Oldashi, dënim të cilin e ka konvertuar në shërbim prove duke kryer 100 orë punë në shërbimin publik. Ky vendim është ankimuar nga të pandehurit dhe avokatët e tyre dhe do të shqyrtohet në shkallën e dytë të gjyqësorit. Nëse dhe kjo gjykatë të lërë në fushi vendimin e shkallës së parë, atëherë deputeti demokrat rrezikon dënimin në burg. Çështja Babale nisi në vitin 2018 pas një video përgjimi të publikuar nga Selia e Partisë Demokratike. Në këtë audio përgjim, shtetasi Albert Veliu i njohur ndryshe dhe si Babale pretendonte se fliste me vullain e ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj për çështjen që lidheshin me trafikun e drogës në qytetin e Vlorës, por sipas organit akuzës, kjo nuk është e vërtetë dhe kërkoi dënimin e publikuesit të këtij audio përgjimi, dënim të cilin Ervin Saljani dhe kryesia e Partisë Demokratike e konsideron si politik. Madje opozita më herët ka akuzuar gjyqtaren Edlira Petri se vepron me urdhër politik, pasi bashkëshorti i saj, nën kryetari i gjykatës së lartë Sokol Sadusha, është një prej të njohurve më të afërt të Fatmir Xhafajt. Akuzë kjo që vjen pasi edhe në gjykatë janë duke u shqyrtuar ende çështjet të 2017-s. Ish-kryeministri Sali Berisha përmes një dalje mediatike mbrojti deputetin Ervin Saljani lidhur me çështjen Babale. Ai tha se çështja do të gjykohet nga gjyqtare Elira Petri, bashkëshortja nën kryetarit të gjykatës së lartë Sokol Sadushi, për të cilën Berisha kërkoi për të ndjekje penale. Ndërkohë, ish-kryeministri ka paralajmuar se çështjet deputeti Saljani do e bëjë ndërkombëtare e nuk do të pranojë kurrë që në Shqipëri të rikthehen procesat gjyqësore për politikën.
Në ditën e gjykimit të çështjes Babani në gjykatën e apelit kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha i del në mbrojtje Ervin Salianit, duke u shprehur se Edi Rama, Fatmir Xhafaj dhe mafia e tyre duan t'i marrin atij mandatin. Sipas tij, kjo përbën një triumf të plotë të mafisë shqiptare pasi Ervin Saliani, si deputet në betejën e tij, denoncoi Geron dhe Agron Xhafën, një i kërkuar nga drejtësia italiane. Me të cilin Edi Rama dhe grupi mafios Xhafa duan t'i marrin atij mandatin. Ky përbën një triumf të plot të mafjes shqiptare në të Edi Rams në çdo nivel. Ervin Saljani, si deputet në betejën e tij, dhe që do të bëjë çdo deputet, denoncoi Geron apo Agron Xhafën, një i kërkuar nga drejtësia italiane, sepse ishte i denuar me 7 vite burg si drejtues i rrjetit të Bolonjës të trafikut ndërkombëtar të drogave të forta. Ky delinkuent, ky trafikant, vazhdonte i qetë punën e tij të zezë nga porti i Vlorës me mbrojtje totale të pushtetit Edi Rams dhe Fatmir Xhafës. Kreu i Partisë Demokratike akuzoi institucionet shtetërore, të cilat sipas tij kanë manipuluar prova duke drejtuar në emër ish drejtorin e policisë së shtetit Arti Veliu. Jam këtu për të kërkuar ndjekjen penale të Arti Veliu, të kryepolicit të Firit, ish kryepolicit Firit Nushi, të oficerëve të turpshëm, bashkëpunëtorë në trafiqe të Shërbimit Informativ Kombëtar, që manipulojnë dhe falsifikojnë prova, ndjekën penale të Artan Gjermenit, të Petra Sadushit, të kësaj Blerina Muçi, që në vërbriz batonëve të murdra politik. Berisha akuzoi dhe gjykatësen Petra Sadushi, e cila do të vendosë për të ardhmen politike të deputetit Ervin Saljani. Në gjykatën e apelit, gjykatësja Petra Sadushi, burit cilës është i lidhur kokë këmb me klanin Xhafa, dhe është komisari politik i Partisë në Drejtësi, ka hedhë shortin dhe caktuar me short datën e gjykimit. Në vend të tërheqës së menjëhershme nga procesi, ajo ka marrë përsipër të çojë më tej veprën kriminale të mafjes shqiptare në rrugët e drejtësisë. Lideri historik i demokratëve u shpreh se nëse gjykata jep një vendim kundër Saljanit, atëherë kjo çështje do të bëhet ndërkombëtare. Çështjen Saljani, Partia Demokratike do ta bëjë një çështje ndërkombëtare dhe nuk do pranoj kurrë që në Shqipëri të rikthehen proceset politike. Kuvendi i Shqipërisë do të mbledhet për një seancë të posaçme plenare me datë 24 korrik për të zhvilluar procesin e betimit të presidentit të ri të Republikës Bajram Begaj. Ky vendim u mor nga konferenca e kryetarëve të hënën. Kujtojmë që Bajram Begaj u votua me 4 qershor dhe u zgjodh si president me 78 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Pas seancës plenare të 24 korrikut, presidenti i ri Bajram Begaj do t'i drejtohet presidencës, ku pritet të zhvillohet ceremoniali shtetëror për nisjen zyrtarisht të detyrës së presidentit të Republikës së Shqipërisë. Ai do të zëvendësoj Ilir Metën në detyrën e kreut të shtetit, cili u zgjodh president me 28 prill 2017 dhe mandati përfundon me 24 korrik të këtij viti. Vjoj me të tjera informacione, fermierët e Lushnjës skandal në protestë duke ankuar për vështirësit që po kalojnë dhe akuzuar qeverinë se nuk i mbështet. Ato ankojnë se çmimi me të cilin po shesin prodhimin 8 lek për kilogram është mjaft i ulët dhe në këtë mënyrë nuk nxjerrin dot as kostot e prodhimit. Çmimi nën kosto i shalqirit ka shqetësuar së tepërmi prodhuesit në zonën e Ishmit në Lushnjë. Prej ditës është ndërprerë grumbullimi i shalqirit dhe sipas fermerëve kjo bëhet me qëllim për të ulur çmimin. Mbetja në tokë e prodhimit ngriti në protestë fermerët, të cilët thonë se shitja e shalqirit me çmim të ulët do t'i çonte ato drejt falimentit. Me këtë çmim që na kërkohet sot, se pa pritur vi na thon, për shembull, që era çmimi, era deri kur ra, deri në një pikë që ne jemi të mbaruar, pavarësisht se kam shitur pak, kam 2000 me, po, 2000 vit ta shikosh që ti këtë trujë kokë ta shikosh. Kjo është puna ime, djesa ime. Me qa shpërblejem për momentin? Me qa shpërblejem? Me asgje, me të keqen. Dhe ka drejt këj popull që për detë, do zgjidhë, këj problem është qështje madhe, qështje etike.
kam 10 hektar sharqime qira. Ku vjen puna në miellje, un marr 40 punëtor, burra dhe gra. Sharqiri është pribret Zotit. Si vjet, jemi me humje me koste shumë fare të ushtë. Un sot mund të kem 400 kujtar sharqi. Pa, taj sot, ashtu 4.000 kujtar. 4.000 kujtar për të hequr sot. Ai po mbaron, po zverdhet, është nugarët i kotë. Sot po merrem me çmim fjash, koste shumë të 360 lek me një fidane. Një fidane, unë e kam bërë 360 lek. Ky golja që grumullon, 360 lek ashtu të fidane. Qirin dhe si vjet nuk ka bërë asnjëherë vaki. Ka shmim shumë i ullë. Për arsye se shpenzime janë të larta, edhe të shetë shakirin me 100 lek, është katastrofë. Ne dalëm e minus. Edhe 150 lek, i thotë do t'i brashe, dhe akort janë. Po, është nuk shumë. S'kemi fitim, se ku shë di. Qëmimi i shakirin këtu dhe ne, tjetë 200 lek e lartë. Ne jemi në një gjendje katastrofe. Sepse unë dije në sharqirin kam shitur 100 kujtal me 9 lek. Me 9 lek hynë transporti, hynë punëtori. Unë ngeli me 7 lek, edhe së ngeli po prezer me 7 lek. Ishtë një humbje mbadhe. Kam dhe t'im edhe 10 ton tira në garë. Që do? Kemi ngelur për mëshirë të fatit. Në kjo se Erioni me gjina erdi nga respektoj, do veri ndorë, në këtë qeshtje, themi se mbëjma, do regulohet diçka. Në mbështetje të fermerve, deputeti socialist Erion Braqe kërkoi regulatoria për grumbulluesit në mënyrë që të mbështesin prodhuesit që të mos detyrohet të shesin produktin me çmim tepër të lirë. Duhe që në kontratat, me këta njerës të kishtë edhe një pikë, që është ja e grumbullimit, apo e çmimeve të drejta në grumbullim për kundrejt gjithë buqë. Pra koha e këti mekanizmi iku që në momentin që u bëgjëja. Tani është koha që ato kontrata të rishikohen dhe vendoset një rregull i ri për grumbulluesit deri në momentin që ne kemi një bursë. Në momentin që kemi një bursë, nuk ka nevojë më për këtë. Në momentin që kemi bursën, pa diskutim që zoti i çmimit do jetë bujku. E dyta që është akoma më e rëndësishme, duhen pika grumbullimi që janë të shtetit, janë publike. Minimumi. Tani shalqini do ishte në ar. Tani shalqini do ishte në magazinën e bashkisë, do të ishte në magazinën e shtetit. Po e theksoj, nuk është ky me cilin mblidhet shalqini këtu çmimi që sot është në tregjet ndërkombëtare. Jo, nuk është ky çmimi. E dëgjuat atë djalin çfarë tha? E dëgjuat, bëj shoferin tha. Ato që ketin letra janë çmime kosta, se un kur çoj mallin atje, kthehem me para kesh. Me para kesh, që do thotë që po na gënjejnë. Nga mëgjezi deri në darkë me këto çmime. Protestat e fermerëve të kësaj zone kanë qenë të vazhdueshme pasi kostot në bujqësi janë rritur për shkak të plehrave kimik, ndërsa çmimi i shitjes së produkteve mbetet i ulur duke çuar ata drejt falimentit. Të shtëna marmëzjarë janë shënuar me zgjidhjen e së hënës në plazhin e Radhimës duke shkaktuar panik te pushuesit që ndodheshin në zonë. Eduard Kondi qylloi marmëzjarin në drejtim të vëllait të tij Benjamin Kondi, si pasojë konfliktit për administrimin e plazhit Bora Bora në Radhim. Fatmirësisht nga të shtënat nuk ka pasur persona të lënduar, ndërkohë autori Eduard Kondi u arrestua nga policia në një banesë në Lungomare. Të shtëna me armëzjarë ka ndodhur ditën e hënë në zonën e plazhit të njohur Bora Bora në Radhim. Dy vëllezër, Benjamin Kondi dhe Eduard Kondi, pronar të një zone në plazhin Bora Bora në Radhim, janë konfliktuar për administrimin e këtij plazhi. Eduard Kondi qelloi me armëzjarë 5-6 herë në drejtim të vllait të tij Benjamin Kondi në parkingun e zonës së plazhit që ata administrojnë. Fatmirësisht nga të shtënat nuk ka pasur persona të lënduar. Autori i ngjarjes është kthyer dje nga Anglia. Ai me vllain e tij kanë pasur një tjetër debat ditën e djeshme për zonën e administrimit të plazhit. Policia ka rrethuar zonën, ndërkohë pushuesit janë larguar të friksuar nga plazhi. Autori Eduard Kondi është arrestuar në një banesë në Lungomare dhe është shoqëruar në komisariat. Dëshmitarët e sherrit janë bërë dietra turist që po shndronin në lokalin buz plazhit për të cilin u debatua, që është gjithashtu në pronësi të dy vëllezërve. Turistët janë alarmuar nga ngjarja që ka ndodhur në plazhin e Radhimës, ku vllai ka hapur zjarr ndaj vllait për të drejtën për të administruar plazhin. Ato thonë se dëgjuan shumë të shtona, ndërsa disa prej tyre u fshehën pas lokalit. Shumë të shtona, 5-6 herë, isha çupur me gjithë djalët e ikën në vrap.
Ku se djedh ushqehen këtu mbas këtij. Ku ishja me burrin dhe me çupën dhe me nipin? Dhe pastaj çupa i ka shupës me djalin dhe ik, dhe pastaj unë na pa çupën, pastaj çupa miku. Krisma, krisma. Sho, disa herë, disa herë. Po të prisua. Ti them burrit ai se do ik, në shtëpi. Antari i Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, Ardian Hajdari, është marrë i panderur nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, pasi akuzohet përfshirje pasurie, deklarim të rrim pasurie. Hajdari u ka zgjuar nga ish magistratët Antonella Sevdare, Elison Sadiku dhe Ervin Matella në qershor të vitit 2020. Gjykata e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka kaluar në gjykim dosjen ndaj antarit të KPA-s Ardian Hajdari, pezulluar nga detyra në shkurtim të këtij viti. Pas hetimit të kryer ndaj zyrtarit të lartë Vetingut, paka dorësuar dosjen në gjykatë, ndërsa toka të cilat kanë vlerësuar kalimin e saj në gjykim. Burimet nga gjykata thanë se Ardian Hajdari do të gjykohet vetëm për fshehje dhe mosdeklarim të ardhurash, ndërsa ndaj tij është pushuar akuza për falsifikim dokumentash. Hajdari u denoncua nga SPAK, nga prokuror dhe gjyqtar të shkarkuar nga Vetingu, të cilën arritën të provojnë se antari i KPA-s ka dhe ka deklaruar të dhëna të pavërtita në kuvend, kur ka thënë se ka ushtruar profesionin avokatit për 17 vite. Po ashtu, Hajdari është akuzuar për fshehjen e të ardhurave, pasi është regjistruar për herë të parë nga organet tatimore për të ushtruar profesionin avokatit në prill të 2007-s. Vjojmë inflacionin nga ekonomia. Në raportin më të fundit të Eurostat, mi të ardhurat mesatare të disponueshme, rezultuar si të ardhurat mesatare të disponueshme të shqiptarëve janë shumë më të ulta se mesatare europiane, duke përbërë vetëm 24.5% të mesatare së bashkimit europian. Të ardhurat mesatare të disponueshme të shqiptarëve në vitin 2020 ishin 4385 PPS për banor, më të ultat në Europë sipas një raporti të fundit të Eurostat. Mënyra se si shpërndahen të ardhurat dhe pasiguria në gjithë shoqërinë përcakton shkallën në cilën individët kanë akses të barabartë në madhrat dhe shërbimet e prodhuara brenda një ekonomie kombëtare. Një mas shumë e rëndësishme e shpërndarjes së të ardhurave sipas Eurostat janë të ardhurat e disponueshme të ekuivalizuara mediane të shprehura në standardin e fuqisë blerëse për banor. Të ardhurat mesatare të disponueshme me të shqiptarëve janë shumë të ulta se mesatarja europiane, duke përbërë vetëm 24.5% të mesatarës së bashkimit europian. Sipas Eurostat, në vitin 2020, të ardhurat mesatare të disponueshme ishin mesatarisht 17.871 PPS për banor në BE. Pas Shqipërisë, më të ulta të ardhurat mesatare të disponueshme janë në Maqedoninë e Veriut dhe Serbi, ndërkohë që mungojnë të dhënat për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinën. Edhe publikimet e tjera të Eurostat për të ardhurat për frymë dhe konsumin, Shqipëria ka treguesit më të dobët të standardit jetesës. Me 32% të mesatarës europiane, Shqipëria mbetet e fundit në Europë për të ardhurat për frymë për vitin 2021, sipas të dhënave të fundit të publikuara nga Eurostat. Bosnjë-Hercegovina ka të ardhurat për frymë sa 33% e mesatarës së Bashkimit Evropian, ndërsa Maqedonia e Veriut e ka treguesin 10% më të lartë se sa Shqipëria. Serbia 44 dhe rekordi në rajonin mban Malizi me 47%. Në treguesin tjetër atë të konsumit individual për frymë që mat fuqinë blerëse të qytetarëve të një vendi dhe mirëqenien materiale të tyre. Sërish Shqipëria është e fundit me 39% të mesatarës europiane. Bosnia ka këtë tregues 41%, Maqedonia e Veriut 49%, Serbia 52% dhe Mali Zi 60%. Ky tregues ndryshon në mënyrë të konsiderueshme në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe varionte nga 28.675 PPS në Luksemburg, në 7.724 në Rumani. Nivelet më të larta të ardhurave mesatare të disponueshme u regjistruan në shtetet anëtare perëndimore dhe nordike të Bashkimit Evropian, si Luksemburgu, Gjermania, Austria dhe Belgjika. Nga ana tjetër, të ardhurat mesatare të disponueshme ishin më të ulta në shumicën e shteteve anëtare jugore dhe lindore, si Rumania, Bullgaria, Hungaria dhe Slovakia. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkrohet nga një mot kryesisht i kthjedhët dhe me alternime vranësira shkalimtare nga orët e para të mesditës deri te ato të pasdites. Ndërkohë, vendi do të jetë në ndikimin e masave ajrore të nxehta. Rreshtje shiu parashikohet të jenë në zonën veri-lindore. Sipas parashikimeve nga K24.net, temperaturat maksimale do të jenë 39 gradë Celsius, ndërsa temperaturat minimale parashikohet të jenë 16 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijojë dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 28 deri 39 gradë Celsius, Kukës
18 deri 27 gradë Celsius, Peshkopi 23 deri 31 gradë Celsius, Tiranë 25 deri 37 gradë Celsius, Durrës 26 deri 31 gradë Celsius, Kavaj 26 deri 31 gradë Celsius, Elbasan 24 deri 38 gradë Celsius, Korçë 16 deri 27 gradë Celsius, Berat 24 deri 37 gradë Celsius, Vlorë 25 deri 32 gradë Celsius, Gjirokastër 22 deri 33 gradë Celsius, Sarandë 24 deri 30 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, ky është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Vazhdo me edicionet e tjera. Deri atëherë, mirë takofshim.